Ju përshëndesim, është këndi gatimit momenti për cilë recetat e Katerinës, mirë mëngjes, mirë se të gjej. Mirë mëngjes, përshëndetje dhe të dashër miqë, mirë se na vini në këndin e gatimit, si që shikoni, kemi reshtuar për bërësit për të pregatitur një recet. Një recet tjetër sot, është musaka. Pa ka shumë për bërësë, kur e shofin në visat shumë në ekran, është musaka me shumë perime. Musaka me perime, por e themi këto e veçantë është sepse do ta përdorim, do ta pregatisim me kërpudha. Dhe kjo musakan e njohin anvisat, e din se si bëhet. Zakonisht e përdorim me qep, me patate jo vetëm, por mish i grirë është si baza që bëhet salca që bëhet për mbushjen e musakas. Por unë në vend të mishit të grirë e kam zvendosur këtë lloj, këtë produkt ushqimor e kam zvendosur me kërpudhat. Kërpudhat kanë shumë vitamina, kanë proteina dhe zvendësojnë mishin dhe është një ushqim shumë i lehtë se sa të përdorim gjithmonë mish. Duhet ta reduktojmë pak mishin e kuq dhe të zvendësojmë këtë me kërpudhat. Mos i paragjykojmë, sigurisht kërpudhat nuk është ushqimi që neve e kemi pasur më përpara, kanë hyrë tani në këto kohët. Më thënë në vitet e fundit si ushqimi perëndive. Por këtu në Shqipëri nuk ishte i njohur si produkt ushqimor. Ka hyrë tani në këto kohët e fundit, pse jo mos ta përdorim, është një ushqim shumë i mirë, shumë i shëndetshëm dhe të reduktojmë edhe atë mishin e kuq që mos ta kemi, domethënë gjithë javës. Të kemi do t'i ndajmë ti balancën sigurisht, është e vërtetë kjo. Që bëhet me mish. Do të themi për bërësit. Atëre, do të themi për të përgatitur këtë recet në radhë të parë si këto, përveç se kërpudhave kemi patate, që do t'i kemi në masa të barabarta. Do përdorim 4 patate, më falni, 4 kunguj, 4 patëllxhan, këto janë baza për shtrimin e musakas. Për shtrimin të cilat i kemi skuqur pak dhe i kemi kulluar. Do të tregoj mënyrën më mbrapa se si bëhet. Nuk përdorim skuqje kohët e fundit. Jo, janë të pjekura në tigan që nuk ngjit. Okej, me pak yndyr ose do themi pastaj ndryshe se si mund të bëhet e ti pjekim në furrë që mos i skuqim. Dua që ti shmangemi skuqjes. Atëre, për salcën, tham në vend të mishit të grirë do të përdorim 500 gram kërpudha. Do të kemi 2 kokra domate, ndonjë spec pjesë të kungullit që na kanë ngelur në momenti që i bëm feta, do me thënë nuk i hedhim poshtë, i mbledhim, sepse janë qofte edhe nga patrulxani, ato pjesët e vogla, i mbajmë për të përdoru kje salca. Atër e këto, një qep të plotë, një hudhër, 2 domate, një lugë pure nga domate, një lugë sheqer, një koncentrat pule, edhe krip piper. Pra këto janë përbërësit e salca. Tani përbërshemeli, beshameli, do të nga dyje, unë përdorë 2 lukë gjarp, 2 lukë miel, 2 goda qumësht, një të verdh veze. Të bardhën e veze nuk do të hedhim poshtë, por do të përdorim tuk të salsa. Tek salsa do të hedhim brënda. Me qëfar e njësim në gatimin, Katerina, që të shkëptim? Me qënë se neve kemi para pregatitur perimet që kemi bërgati, do të njësim të dyja një kohësisht, edhe salcën, edhe beshamelin. Kështu që do kemi mundësi për t'i treguar mënyrën se si bëhen të dyja. Pra, ne kalojmë tek këndi, tek soba jonë, që të fillojmë me gatimin, të fillojmë me beshamelin edhe me perimet e tjera, me qepën edhe me hudrën, ndërko shumë pak publicitet është nevojshme për të falenderuar sponsorat tanë dhe më pas rikthehemi këtu. Jemi pozicionuar të dyja me Katerinën, mbi pllakat e sobës, njëra për beshamelin, sepse kemi shumë pak kohë. Për beshamelin edhe për salcën tjetër të musakas, apo jo, Katerina? Kemi durat i qepën, hudrën? Qep, hudrën, specin, kërpudhat, këto kungujt që tham pjesët e kungujve që na mbete, nuk i hedhim, por i përdorim kësë salca. Dhe tani jeni në momentin që bëhet ajo ka vërdisja leht e qepës e hudrës dhe më mbrapa që shtuam këto pjesët e tjera të kërpudhave. Nuk është se duan do një përpunim thjesht të zbuten, të ullin vëllimin dhe në kohë do t'i hedhim po. Më pojlo pak mjellin që t'i vjera. Pa tjetër. Të këtë razuar me gjallë për të bërë beshamelin dhe jo vetëm për musakan, po për qëpar do loj gatimin. Me sa duket Niki, ka që vite në guzhin, ke mësuar gogja mirë për të pregatitur. E, ndonjë më bërë të dhe me kokrizë. Jo, jo, këshu se si e shof, je në rrugë të mirë, themi ne. Dhe atë shofim për qumshin se si do, se këtu është gjithë puna dhe si kleti. Dhe ta masha vash, qumshin të një që të mos kokrizohet. Ka dy mënira. Edhe po kokrizohet, regullojmë publicitet, që atë bëjmë?
Ja, kështu. Duke jetu do t'jedhim edhe pak gjatë të verë, thamë, edhe të verë dhe në verë. Më mbrapa, kur do të filloj që të lidhet, ajo, do të lidhet. Tani, unë se bëjta ma mësit si bëshamelin, Katerina, po... Për dhe isa ma ve, ma besove. Do t'a bësh, do t'a bësh. E lash të pesa, që të mos... Oke, të filloj tani të... Ndërko, si do të vazhdoj? Do të alëm të kjo tava me dy doreza, Katerina, apo? Këtu duhet lënë për të bërë të zbuten këto tani, për bërësi që kemi hedhur, se thamë që duham që të ullin vëllimin, por jo vetëm të marin dhe një shije, prandaj bëhet dhe kjo kavërdisja për të dhenë një shije perimeve. Pa, ndërko, ne a mund të apërdojmë për të kësejemi më mirë, pas publicitetit dhe fleshtë informativ, bëjmë gati... Beshamelin, bëjmë gati dhe për bërës e tjetë dhe për të ashtruar, ashtruar në pjesën tjetër dhe vendosim për të pjekur. Tani, musa ka me kërpura, unë po ledzoj për bërësin, ndërkohë mund të regulosh pak qërbën që të bërra të ekë beshamelin. Jo, e paske bërë shumë mirë, vetëm të shtojmë masën tjetër. 3-4 kunguj, 3-4 patlëxhan, 500 gram kërpura, një qep, një spec, një thelpi hudhër, 2 domate, një lugë gjelle sajc, një bustin koncentrat, 4 lugë gjelle vaj ulliri, 100 gram djath kaçkavall, ndërsa për beshamelin ju duhet 2 lugë gjelle miel, 2 lugë gjelle gjall, një vez, të përdorni të verdhën, 2 gota qumësht dhe 150 gram djath të verdh. Kjo është menuja e musakas, recetës sonë të pashtë, të cilën për ta treguar procesin e fundit të shtrimit të saj, dhe të na prisni për të na ndjekur në pjesën tjetër, pas të leshit informativ, rikëthemi shpejtë.